Sulmi ndaj makinës së policisë në Elbasan u kthye në temën e debateve mes liderit të opozitës Lulzim Basha dhe kryeministrit Edi Rama në parlament. Kryedemokrati hodhi akuza të forta ndaj qeverisë për lidhje dhe mbështetje të bandave. Qyteti kësaj historie është Elbasani. Banditi i kësaj historie është dhëndri kryebashkiakut Elbasanit. Ndërkohë që kompania gruas kryebashkiakut Elbasanit është duke u hetuar për trafik droge. Policia nuk e kaloi atë rrethim, jo se nuk i ka mjetet, jo se nuk ka oficer të përgatitur dhe kurajoz, por sepse ajo magazin është kështjela e Edi Ramës, është kështjela e krimit, e bandës, ka imunitet, gëzon mbështetje dhe mbrojtje qeveritare. Me njëherë pas këtyre akuzave, mori fjallën kryeministri Rama, i cili etiketoi demokratët si lobues të krimit. Bësh politik me krimin është bësh lobimin e krimit. Nuk e them unë. E kanë thënë tjerë shumë më të mëngjur, shumë më të zot, dhe nga lartësi shumë më të mëdha se sa lartësia ime. Dhe ju këtë keni 4 vjet e kusur që bëni dhe për këtë arsye jeni këtu ju. Miliona njerëz nuk kanë kurajë të flasin, as me zë dhe as me votë, dhe ju jeni grushti i guximtarëve që po përballeni me krimin, po jeni vetëm si. Kryeministri dhe lideri i opozitës u përplasën edhe për çështjet e integrimit, ku fajsuan njëri tjetrin si pengesa në progresin e vendit. Se kur bën gjën e dur, edhe Europa bën gjën e dur.